Besimtaret myslimane në Lezhë kanë kremtuar Fitër Bajramin, falja namazit u bë në xhaminë e qytetit dhe riti fetar u drejtuan nga myftiu Emirjon Vathaj, ndërsa u përcollën mesazhe paqeje e harmonie. Pas faljes së namazit, besimtaret janë shpërndar duke uruar njëri tjetrin për festën e Kurban Bajramit për të vijuar më pas gjatë gjithë ditës me vizita tek njëri tjetri. Kurban Bajrami është një nga dy festat më të rëndësishme për besimtaret myslimane.